në gjyrin e Larzit, por edhe në zonat të tjera si ajo e Hamallajt, ku unë kam qënë rreth 30 minuta më parë dhe ku jam takuar me familje në Muharrem Hoxhës, i cili kishte pusuar dëme të konsiderueshme në shtëpinë e tij që në tërmetin që ra në datën 21 shtator. Ai kritikon dhe ngre pikpyetje ndaj inxhinierëve të cilët e shpallën të banueshme shtëpinë e tij, por ai nuk e mori në konsiderat këshillën dhe thotë se ka bërë mirë për shkak se nëse do të kishte qëndruar në atë shtëpi nga shtatori deri në nëntor, sipas tij sot nuk do të mund të jetonte. Pasi tërmeti i datës 26 nëntor e ka zhbërë të tërë shtëpinë e tij. Thirrja e tij imediate në mikrofonin e A2 CNN ishte që të vijë në dispozicion një çadër që të jetonte aty së bashku me bashkëshorten e tij. Ne më ishte një na quajtën të banueshme. Ne nuk kemi banuar. Se e shifshim gjendjen, bëm rekonstruksionin, përse edhe gjatë saj kohë nuk kemi flejtëm në shtëpi. Radhën e dytë, pasaj me 26 u bë çu bë. Erdhi inxhinieri i parë, po t'ja di emrin, po ta them seriozisht, edhe të dytit unë do t'i kisha hedhur përgjigje ata. Sepse ai është pije ime u çaq komplet. Çatia, ma ke se kse radhe. Ku e gjetë ai maqit riparush për këtë shtëpi? Pa pikë ne përgjegjësisë, por nuk i thon inxhinierin këtyne. Dëmi më i konsiderueshëm për fat të keq është tek shtëpitë private. Nga dëmtim, nga tërmeti i datës 26, çfarë dëmtime pas? Tani siç pati herën e parë, herën e dytë dëmtoi edhe më shumë edhe siç e shihni edhe vetë, shtëpia është dëmtuar komplet, çfarë si u siç bie jashtë bie dhe mëna. E kam luar plasmas sot dhe shef truën e kam vogël, ka fletë me makinë.